Dy senator amerikan, Demokratja Jane Shahin dhe Republikani Roger Wicker, kanë paraqitur një projekt ligj që synon të mbështetë zhvillimin ekonomik, tregtinë dhe të luftojë korrupsionin për të frenuar aktivitetet destabilizuese në Ballkanin Perëndimor. Senatoria Shahin thot se marrëdhëniet e SBA-ve me Ballkanin janë thelbësore në këtë momente, ku duken qartë synimet e presidentit rus Putin për të përhapur ndikimin keq dashës në gjithë Evropën lindore. Projekt Ligi Ri dy partijak forcon të dhe investimet me Shëbave dhe Balkanit përëndimor duke luftuar në të njëtë në kohë korupcioni në përmjet miratimi të një legislacioni të posat që për sankcione kunder aktoreve destabilizues. Të gjitha këto hapin rrugën për një integrim më të gjërë Euroatlantik. Projekt Ligi u dhe zonë sekretarin Amerikan të shtetit të ofrojnë dim teknike për shdo vend të Balkanit përëndimor për të zhvilluar një strategji kombëtare kunder korupcionit. Parashikon gjithashtu këthimi në liqë të dy urdrave ekzekutiv që do të garantonin kompetencat për sankcione kunder atyre që kërcënojnë pacjen dhe stabilitetin në Balkani përëndimor dhe që janë të përfshirë në akte koruptive. Senatori Viker tha se projekt ligjit do të dërgonte një sinjal të fort dy partjak, se shtetet e bashkuara janë të përkushtuara për të mbështetur diplomaci në rajon. Ndërkaj senatori Ben Cardin tha se përqarjet politike dhe korupcioni në rritje kërcenojnë të gërryen përparimin që e kanë bërvendet e Balkanit përindimor drejt i qeverisjes demokratike që nga fundi luftrave në ishë ne duhet të vazhdojmë të mbështesim partnerët dhe aleatët tanë demokratik në Balkanin përëndimor. Ky projekt ligjë dy partijak do të qoj për para stabilitetin rajonal dhe përpjeket kundër korupcionit, duke kryuar programe që inkurajon zhvillimin ekonomik gjithë përfshirës, strategjin komptare kundër korupcionit dhe të mbaj përgjezës ata që kërcenojnë pache në Balkanin përëndimor. Projekt ligji njët si aktin bi demokracin dhe prosperitetin në Balkani përëndimor. Për ndryshe, senatorja Shahin ishte në kryet e një grupi senatorësh Amerikan që në prill vizituan Kosovën, Serbin dhe Bosnjë-Hercegovinën, mes qëtsimeve rrëth ndikimit të konfliktit në Ukrajinë në Balkani përëndimor. Vizita kishte për qëllim forcimin e lidheve mes Washingtonit dhe Balkanit përëndimor për balë për të huaja për të dëmtuar pacjen.